Do të shkojmë edhe me një dy pyetje në realitet të ngjashme afërsisht për Hoxhën Bekiralimi. Si i vlerësoni reagimet e botës islame që ndodhen me rastin e karikaturave fyese? Pastaj pyetja e dytë, protestat të cilat ndodhen pas karikaturave kur në këto protesta kishte edhe të vdekur me shëriatin islam, a janë të lejuara? Për reagime ose për demonstrim të indignatës dhe hidrimit dhe vlefit, është i urejtë fetarisht. Andaj, djegje e shtëpire që në realitet janë shtëpjat musliman, dhe apo vrasë e njëzit të pafashim që s'kan lidi as pak me këtë gjestë që kanë bo dhe mon karikaturisti apo e gazeta apo edhe gjukata që ka refuzua ankesën e musliman me ndarimar se këtu do të edhe kryeministi që ka refuzua kërkon falje për këtë gabim që ka ndodhur atje, do të ata janë shkak, ata e bartin dhe mon falje të gjithë pasojave që vinë pastaj. Edhe ata i bartin përgjegjësinë edhe demokabinëve që ka bërë musliman në rast e protestave të tyre. Në është se dhe të shqenë më mirë, dhe kjo është e që kërkohë që protestat të shqenë paqësore. Por, ajo, dhe protestat në votën islame kanë manifestu një kompleksitet të disa gjërave. Kjo ka qenë shkaku që dretë mështë ka shpërty revoltën apo protestat, mirë përdo më është atë të mbasë për aty që presionin politikë që mbështetet dhe më dhënë muslimonën dhe popullatës e vetë, problemet ekonomike që i ka në ato shtete, diskriminimi fetar që ndodhë në ato shtete vetë. Dhe gjitha këto janë akumulu dhe janë ngrumullu dhe ka qenë kjo preteksti që dhe më dhënë pasë kanë shkotilata. Dhe normalisht, disa shtete që kanë probleme, të shtete dhe fikse dhe emër, për shumë, ose kusës Siria, që kanë probleme për shumë me Evropën apo Amerikën, ata kanë shvizu këtë për të manifestu një farloj dhe më dhënë kompaksie në shtimin e tyre se janë gatshëm ata për të mbrojt suverenitetin dhe integritetin e tyre. A kur Siria di se Siria si shtetë dhe më thonë, është shtetë me sistem socialist, komunist, është totalitar, dhe normalisht gjithat fetar janë diskriminuar atë qëtë muslimanve. A në lejimi i këtë protestave ka qenë ma temër dhe mund si kur se tentim për të treguar dhëmë dhe mund atë tjere që i kërcënohen me sankcionave dhe blokatet të ndryshme, se sa dhe mund manifestim i indignantës së thellë apo mbrojtje që kanë në përkëmbjen e figurës të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam.